Rritja e konsumit si pasoja e afrimit të festave e të fund vitit ka stabilizuar e curin e çmimeve në vend. Ekspertët analizojnë se një situatë tillë nuk është e përhershme dhe trendi rritës pritet që të rikthehet në muajt e parë të vitit për shkak të pasigurive. Ata sugjerojnë që qeveria të ketë nën vëmendje luftën ndaj informalitetit. Inflacioni tregon në këtë moment jo thjesht një kurbërënie, por një stabilizim të atij niveli që ka arritur pasi në kurbën e inflacionit kemi edhe pjesën e matur dhe pjesën e pamatur që i përket ekonomisë informale, pra kemi një mbingopje të tregut. Ndoshta mund të ketë një rritje të lehtë në fillim të vitit 2023 për shkak të pasigurive që bie fillimi i vitit, por nga ana tjetër edhe momenti me të cilin lidhet ajo që quhet besimi konsumator, i cili çdo fillim viti kurret në raport me ofertën që bën tregu. Nga ana tjetër, në qoftë se nuk do të bëhen ato detyra që ne kemi përsëritur vazhdimisht gjatë vitit 2022, lufta ndaj evazionit, ulja e informalitetit dhe në përgjithësi një ndërhyrje më e pakt e qeverisë në treg edhe në vendimarrjen e bizneseve, natyrshëm që këto do reflektohen edhe me atë çfarë tregu vetë i përcjell. Për te efekteve negative, inflacioni i lartë ka sjell më shumë të ardhura në buxhet. Ekspertët theksojnë se rritja e ardhurave mund të jetë ndikuar edhe nga procesi fiskalizimit. Shikohet që rritja vjen në masën më të madhe të saj nga pjesa e inflacionit i cili dikton kryesisht TVSH-n në rritje, por dhe mallrat e akcizës dhe përgjithsisht pastaj ato çfarë vijnë si rrjedhje këtyre. Pjesa tjetër e të ardhurave mund të ketë një përmirësim të vogël për sa i përket administrimit nga fiskalizimi, por kjo është e dyshueshme për sa kohë kemi një të dhënë të përgjithshme se cili ka qenë efekti dhe ne jemi në pritshmëri në dialogim me Ministrin e Financave se si janë efektet e ndryshme të reformave të ndërmarra për administrimin fiskal. Aktualisht inflacioni në Shqipëri është 8.3%, ndërsa Banka e Shqipërisë vlerëson se ai do të kthehet në objektiv në mesin e vitit 2024. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.